Ministria e Shëndecis njofton se nga e hëna do të njës vaksinimi të gjithë punojnës në arsimin fillor dhe tërmesëm. Si pas autoriteteve, do të imunizohen të gjithë të punësuarit, përfshi edhe stafin teknik, me të shkasunohet që viti shkolor 2021-2022 të njës me prezencë fizike. Ga jave artëshme pritet që të caktojnë terminet dhe përpunojnësit në arsimin e lartë. Gjatë 24 orëve të fundit, në mbarvëndi nga 3028 testet të kryera, janë registruar 6 rastet të reja me COVID-19. Gjëgjësisht, nga 2 raste në Shkup, Manastir dhe Kërqov. Në ndërkon nga Instituti Shëndetit Publik, njoftojnë se gjatë 24 orëve të fundit, nuk është registruar as një pacienti shëruar dhe fatmirësisht nuk as një viktimë që nga fillimi i pandemisë në vendin tonë janë regjistruar gjithsej 155706 raste, prej të cilave 150067 janë shëruar, kurse 5486 kanë dhëruar jetë. Aktualisht në vëndin tonë janë 153 raste aktive me virusin korona, 65 në Shkup, 17 në manastir, 10 në kumanov si dhe raste në përqytetet e tjera. Ministria Shëndecis njofton se në platformën e internetit për vaksinim janë pareqitur gjithsej 484.220 qytetarë. Gjithsej në vëndin tonë janë aplikuar 586.537 dozat të vaksinave kundër COVID-19 të mëdjetë. 227.851 për të cilave parqesin dozën e dytë. Gjatë 24 orve të fundit janë aplikuar gjithsej 13.732 vaksina, një mbëdjet 1299 për të cilave janë persona që kam pranuar dozën e dytë.